Nuk ka qetësi dhe stabilitet në kursin e këmbimit. Shifrat zyrtare të Bankës së Shqipërisë tregojnë se kursi mesatar i euros për muajin gusht ishte 99.9 lek, ndërkohë sot euro ka zbritur në 98 lek. Përballë një euroje në vlerat më të ulta të saj, humbjet e eksportuesve shqiptar vetëm sa shtohen. Nga janari deri në fund të muajit gusht, eksportet e madhrave janë të kurur me afro 320 milion euro në raport me 8 mujorin e vitit të kaluar. Referuar shifrave të Institutit të Statistikave, gjatë kësaj periudhe eksportuesit tan kanë shitur jashtë vendit madhra me vlerë 255 miliard lek nga 299 miliard lek që ishte vlera vitin e shkuar. Eksportet janë ulur me 14.9% në raport me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Dy janë faktorët kryesorë që kanë dëmtuar bizneset eksportuese shqiptare, është vlerësimi i fortë i euros që po ndikon në uljen e fitimeve për eksportuesit, si dhe ulja e çmimeve në krahasim me krizën e inflacionit, gjë që ndikon në rënjen e vlerës së eksporteve. Situata më problematike paraqitet në sektorin e manufakturës, ku disa biznese të këtij sektori kanë shpallur falimentin për shkak se zhvlerësimi i euros ju ka goditur fitimet. Në total, sektori i manufakturës ka eksportuar nga janari në gusht 70 miliard lek tekstile e këpucë, nga 85 miliard lek që ishte vlera vjet. Për të ndihmuar këtë sektor në mënyrë që të investonte në makineri, për të avancuar në aktivitetin e tyre për të mos u varur vetëm nga partnerët e huaj, u miratua edhe një garanci sovrane prej 4 miliard lekësh, por numri i përfituesve është tepër i ulët, pasi aplikimet për këtë skem nisën në korrik, edhe pse ajo hyri në fuqi në muajin maj të këtij viti. Kjo garanci duhet të mbyllet brenda 31 tetorit 2024, por burime nga shoqata Pro Export Albania thonë se do të kërkojnë shtyrje të afatit të garancisë sovrane deri në fund të vitit, pasi zbatimi i saj nga bankat ka nisur me vonesë. Norma e interesit për këtë garanci sovrane është 1.5% dhe për 70% të vlerës së saj, shteti del garant.